Pozën e këtyre parime. Në është të vërtet që LDK-së në Prizreni kemë ofru mundësin që me bashkë qeveris. Ata i kanë lërsu edhe kanë analizu që nuk mund t'jenë pjesë e bashkë qeverisës. Ne e ndem duke i pritur, pro andë e zëti nuk i ka mëru drejtartë. Besa janë ditë e funit që është duke i pritur, por nuk e mpone vullnet tyre që të shien në bashkë qeverisë. taku, u kemë pisedu, kanë ata disa problemet vetat, janë pa kërëtarë për momentin, edhe këto mund t'i kënë si e le problemet tjyre. Në Prishtinë, cëla drejtori i keni ishte pytja e pare lavdimit? Po, realisht, na kemë pisedu si shtylla. Arsimi është okay. gjithsesi, po ne kemë posi plan për digitalizimin e shkollave dhe avancimin e, e politika varsimore në nivelin lokal për atës për përgjensë komuna. Do t'jenë shërbimet publike, pra që mi avlecu jetën qytetarëve të Prishtinës dhe mi përshi disa projekte që kanë bëjnë me edhe fushat saktune, edhe disa tjera që ande nuk është definu. Pra, dhe, në nuk është që ë, është definu përfundimisht komplet marvesha me... A keni me, në kryetarin me... në Prishtin? Una? Nën kryetarin, a keni në Prishtin? Po, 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 në pjesë e marveshës është nën në kryetarin. A do tjetë zotë të stavileci? Po sot ka pasi ta kem në organet e dekës Prishtinës nuk e di çka kanë vendosur për ama konkret. Qartë edhe informacionin, ndoshta mund të jenë ndër lidh. Po ju mboj live edhe për pak, shifra po të diçka. Fakt po e bëri i pyetjen që desha ta bëjon se mendoj se diskutimi ose të paktën ajo që është për folur ka qenë më shumë rreth pozitës së në nën kryetarit. Uh, uh, ju veç u përgjigjet në këtë pytje, po uh, tjetër është përveç arsimit dhe shërbimeve publike, Uh, cilat janë uh, qështje tjera, jo drejtorit, jo shtyllat, po pjesë të programit e uronit që ju me ngulm, uh, si me thonë, insistoni që të bëhen pjesë të uh, programit të uh, Zotrit Roma. Po janë kultura, për shamu, ka qenë një pishtylla, që da të kemë diskutua dhe besem që do të qeverisën me atë, ma është, ndoshta do të kemi disa ndërmo republike që ndërlidhen me planin multimodal pishtylles. Me lecim të trafikut dhe me qështje tjera. Dhe a do tja ofronim bështetjen tuaj të tërsishme atëherë zotërit përparim rama në zbatimin e programit e ti, sidomos ato projekte të mdha, 4 apo 5 projekte të që i ka përmendu raj, që e qarkullimin brenda qytetit Prishtinës? Nëse më dëgjua në pëllim, thasht që ne kemë biseduar për bashkë qeverisën Prishtinë, jo për ndomje për shtetit, Prishtina është sëtë e pa e tushme për shtetarët e sojë, ka problemet shënta, që nga qënë të datësak, mungesa, ndryshqimit, kaosin trafik, edhe shumë problemet tjera, me cila do më mendojmë që bashkaresht me me kryetorën aktual dhe t'i zgjidhe do t'a letësojmë jetën e shtetarët Prishtines. Po, zëtë Gjoshi, është forë që në kuadrë ti kësaj marve janë përfshirë edhe dhe ndërmarit publike. Shë ka të vërtet, ose cilat të projektojnë e sektorve i synon për DKJA, mi pas në menagjë? Nuk, nuk, unë thashtë të jërë, andë nuk janë definuar që thashtë gjërat për dërlidhen me zbatimin e programit. Qeveris që ka pas zëtë Jurani Smojli, njëna për tyre do t'jenë ndërmarit që ndërshë të ndërlidhen me trafikun. Pa, ne kemë pasi plan për me letësu trafikun Prishtin, po ande nuk është që janë definuar se të cilat fusha, do më i kemë do si fusha. A presupozohet morën... që ndërmore Republike me qëndë pavarë, a zë të gjoshit? Po, nuk, ne nuk thamë në drejtimin. Dhe dhjetë që këvendin komunal dërgën aksionar, ma janë zyrtarët që të janë pavarën, po politikat kuptuat që i kërja në aksionarit. i Gjoshi, spori, suksese, kuda që dhe të bashkë qeveri?